Para një herë Broja është mbi vlerësuar më shumë se ç'duhet dhe kemi bërë sigurisht Lionel Messi, tani të jemi realist. Broja është një lojtar si gjithë tjerët, është një lojtar që nuk është se ne futemi në fushë me 8 lojtarë dhe 3 pozicione mbrojnë Broja. E para, e dyta, kjo që thot Ledio ngre shumë dyshime, sepse realisht kur unë e kam përmendur gjithmonë, Premier Liga është një ligë e tillë ku një lojtar në rast se mjeku jep okay të luajë, ai mund të luajë edhe gjithë sezonin deri në pikën kur pson një dëmtim tjetër. Kur Broja nuk ka psuar një dëmtim tjetër pas atij me Aston Villa-n që ka qenë dhjetorin e shkuar, mendoj se këtu luhet diçka tjetër, ka një tjetër gjë, sepse edhe Chelsea, vetë skuadra në të paktën në 2 muajt e fundit, në të gjitha stërvitjet publikonte video të Armando Brojës, dhe jo stërvitje për individuale, por stërvitje me grupin. Madje edhe përpara ndeshjes me Shqipërinë. Dhe është pak e çuditshme sepse ne domethënë unë edhe në komunikimet që kam pasur mi-a thënë shumë gjëra për këtë çështje Broja, preferenca të ndryshme nga lojtarët e tjerë. Edhe për akomodimin, edhe për qëndrimin, e saktë, shumë dekanjoz, edhe për gjëra që ndonjëherë nuk kanë fare lidhje. Me kombëtaren duhet t'jesh një profesionist, me kombëtaren nuk mund vish me shokët, nuk mund vish me familjen, që janë ca rregulla që nuk lejojnë në asnjë vend. Dhe duke njohur Silvinjon, kam një ide që Silvinjo besoj ka marrë një mas për t'i dhënë një leksion dhe besoj se është më së i drejtë.